pagën nga 400 në 500 me zero, me taks zero. Ka shkon për pagesën e kontributeve të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, është e zeruar dhe nuk ka asnjë vlerë shtesë për askënd sot në ekonomi që nuk e ndjen diferencën e absolutisht asnjë politike që qeveria bën. Nuk mund të ndërtosh një sistem pro-biznes në qofë se vazhdon për sëri dhe ke 6 nivele taksimi, të cilat kanë ndryshuar mbi 60 herë ligjet fiskale dhe pa dyshim kanë prodhuar një nivel informalitetit të frikshëm, hapsira që i kryon vetë ky sistem i pandershëm. Asnjë nga ne nuk mendon që ekonomia shqiptare duhet jetë një ekonomi e bazuar mbi paran dhe mbi keshin. Por fatkeqësia është që sot qeveria, me gjithë se si e ligje që përpiqet ta rekuperoj këtë, vazhdon me filozofinë e atyre duke dashur sigurisht që të fokusohen vetëm tek njëra anë, pa i dhënë zgjidhje reale sot. Sot po ndodhin gjëra çuditshme me ndërtimin, gjëra çuditshme me blerjet e pagesat e qytetarëve ndaj bizneseve, për të cilat nuk merret asnjë mas. Ndonëse qëllimi i ligjit që vjen këtu në parlament është që tullet ekonomia informale, tullet përdorimi i keshit e të nxitet sektori bankar, atëherë kjo realizohet vetëm në një rënan, vetëm me një mas dhe nuk prek fare problemin kryesor të ndërtimeve që sot ekziston në Shqipëri. Pagesat larta në kesh nga individ për biznese, për blerje të cilat sot kanë rritur informalitetin. Vjet fishimi i nivelit të gjobave, më i larti i vendosur ndonjëherë në vendin ton, del jashtë çdo logjike e norme juridike e aq më tepër ekonomike. Nuk mund të ndëshkohet biznesi e sipërmarrja për paaftësinë ndër vitet majorancës që ka aplikuar standardin e hipokrizisë mbi biznesin e sipërmarrjes. Në qoftë se unë doja sot ndalesha e të përshëndesja tek ligjit atij me faktin që çdo gjë po përpiqet bëhet mbi bazë vullnetare, përsëri këtu vendoset një instrument tjetër. Këtu fillohet dhe thuhet që në qoftë se gabimi një biznesi përsëritet një herë, dy herë, biznesi për faturat, biznesi për deklarimet e merat, biznesi paguan një gjobë 10 herë më të lartë. Ato që duhet të jetë normalisht përjashtim nga rregulli, kjo qeveri e kthen në rregull. Kemi raste pa fund që kanë qenë evazor fiskal, që kanë pasur evazion fiskal të TVSH-s, edhe me fonde publike, edhe kontrata koncesionare, të cilat nuk ka pasur asnjë mas se i kanë mbyllur syt prokurorisë me prokurorët e tyre, ashtu siç deklaroi këtu pak më parë, me prokurorët po, me prokurorët e tyre. Ndërkohë që tani vjet fishojnë për tatimet e për bizneset që përsërisin gabimin për herë të dytë. Në një moment kur qeveria shqiptare mendon që diskutoi projektin e amnistisë fiskale, sa e drejtë është që për bizneset që janë taksa pagues, ju vendosni gjoba 10 herë më të larta. Ndërkohë që nga ana tjetër amnistohen të gjithë evazorët e të korruptuarit e këtyre 30 viteve. Nuk është barazi para ligjit kjo. Nuk është në frymën e ligjit dhe nuk është në frymën e deklarimeve vullnetare. Ajo kjo që po ndodh sot me biznesin, kjo normë, ky presion që po i drejtohet sot biznesit. Ekonomia informale nuk luftohet me gjoba. Ekonomia informale luftohet duke ngritur një sistem që nuk e stimulon atë. Sa herë janë marrë aksione kundër informalitetit, duke nisur nga karburante tek biznesi i vogël, shëmbujt janë atje. Qeveria nuk ja ka dalë me forcë, nuk ja ka dalë me gjobë, sepse sot ka dështuar sistemi. Sot fatkeqësisht buxheti nuk jep përgjigje e zgjidhje as për skemën e dështuar mbujqësi. Në fillim të këtij viti qeveria mori dy masa në dëm të bujqësisë. E para, norma e kompensimit të prodhuesit bujqësor nga 6% u bë 0% dhe e dyta vendosja e TVSH-s për 10% furnizimit të inputeve bujqësore, të cilat e kishin 0% në fund të 2021-shit. Kur shumë kush priste që të ndryshoj, kjo ndodh pikërisht ajo që nuk mendoj. Qeveria vazhdon me vetdijet plot gaboj, vazhdon të refuzoj të dëgjoj. Nuk është as pak një buxhet e një paketë fiskale për fermerët, të cilët sot përballen me rritjen më të lartë të inputeve bujqësore. Nuk është një buxhet që ka naftën e mbështetjen e subvencionin për naftën total për fermerët, po vazhdon akoma të ketë parimin se ku falen sot fermerët, ke deputeti socialisti zonës a deputeti socialisti radhës për të marrë përfitimin. Vetëm duke lexuar raportin e 8 mujorit, po nga vetë qeveria, shihet se nga pothuajse 50.000 aplikime, janë pranuar 33.000 të tjera, sigurisht, edhe këto, me mik politik. Nuk ka para për shqiptarët, kemi krizë, e sa herë që nevojitet, ato që duhet pa tjetër shtrëngohen janë familjet shqiptare. Dhe këtë e dëgjoj kudo, ku takoj fermer, si fjala vjen
kur isha pak ditë më parë në qytetin e Korçës, ku munda të takohem me disa nga fermerët e zonës dhe dëgjova vetë se si shprehen të shqetësuar dhe jo vetëm për rritjen e çmimit të inputave bujqësore ose për probleme të tjera, ndoshta të një natyre më teknike. Por ajo që dëgjova ishte mungesa e mbështetjes financiare për ato bujqë që sot punojnë tokën dhe që kur molla e tyre prishet në shtetin fqinë lindoru paguhet 8 cent për kilogram në Shqipëri. As një ndim në buxhet, nuk pash për faktorët madhor që dëmtojnë bujqësinë. As një incentiv ekstra që bujqësia tjetë një faktor kyç në rritjen ekonomike. Sa shpres mund kemi që kjo do të realizohet kur dhënat e 8 mujorit flasin për një rritje të importeve, pikërisht të produkteve bujqësore, sepse sot fatkeqësisht toka e punuar është gjithmonë e më e pakët. Një harres që bëhet gjithmonë më e madhe sa herë që qeveria rreth gjokse se ka rritur fondet për bujqësinë. Bujqësia shqiptare ka mbështetjen më të ulët buxhetore në krahasim me vendet e tjera të rajonit, për këtë arsye produktet tona janë gjithnjë e më pak konkurruese. E ndërkohë, sektori për herë të parë në 20 vite ka qenë me rënje ekonomike. Besoj që ky është një tregues që duhet ta shohin e ta lexojnë vet. Ndërkohë që fryen e mburren për pushimin bujqësi, 90% e të punësuarve në bujqësi sot është fiktiv, janë papag. Ndërkohë që propagandohen arritjet e mëdhajat një fushës si agroturizmi, që sigurisht duhet përshëndetur e mbështetur, po që është një pik ujë në oqeanin që ofron bujqësia shqiptare. Ne shohim se si ky buxhet edhe një herë ka hallë të tjera. Hallin e atij 5% që as nuk kontribon në rritjen e bujqësisë, as në rritjen ekonomike, po thjesht në marrjen e lehtësive fiskale, koncesioneve e ligjeve speciale. Tani besoj shumë kush e kupton se sot është Mbretëria e Bashkuar. Unë fakt e kam kufizuar veten që të flas për normën e lartë të largimit të shqiptarëve. Me një bilanc lufte me gjithse nuk është në luft. Gjithkush në këto momente do të pyeste veten në qoftë se buxheti në fjalë që po diskutojmë a afron zgjidhje për këto shqiptar përfundimisht për daljen nga kriza, po edhe për ta shmangur këto hemorragjinë të mërshme të largimit. Unë që kam jetuar në Mbretërinë e Bashkuar për pak vite, kam të qartë se si përjetojnë lajme të tilla nga komuniteti shqiptar atje. E kam të qartë që jo pak ndjehen si njerëz të huaj, edhe bëhen edhe më të huaj pas çdo vjedhje, agresioni, ose pasin media del emri një bande shqiptare që merr pjesë në trafikun e drogës, që këto ditë ka evoluar në shtëpitë e barit. E gjithë kjo ndikon në mënyrë të pandershme te shqiptarët atje. Një komunitet i mrekullueshëm që është integruar plotësisht me mjek, me sipërmarrës, me pedagog, me sportistë të mrekullueshëm apo akademik, e shembuj të tjerë suksesi. E di se si fëmijët stigmatizohen në shkolla, se si përfliten, se si lehtësisht ndrohen në target lehtë pas çdo lajmi me një shqiptar. E nuk kam dashur që ta përdor këtë për konsum politik, se bolli kemi këto dinozaurët e politikës që flasin gjithë ditën për këtë. Nuk kam dashur ta përdor sepse kjo hemorragji që po i ndodh vendit tonë në të vërtetë është certifikata reale e 3 mandateve të majorancës. Vula e dështimit, përtej çdo fasadë marketingu ekstrem që nuk gënjen më askënd, as ato që ideojnë e vendosin. Në fakt, dhe në fakt ky është vlerësimi më korrekt, përtej çdo raporti nga partnerët tan strategjik, vlerësimi më real, vlerësimi më i ndershëm, Shqipëria që largohet. Përtej kësaj të vërtetë, kjo ikje e heshtur bën më shumë zhurmë se sa fjalimi i çdo kujt prej nesh, që nuk i thot gjërat ashtu siç janë plotësisht dhe sinqerisht. Jam plotësisht e bindur, si çdo kush me pak mend në kokë, që nuk mund ta ndalojmë këtë largim duke vendosur gardhe për t'i ndaluar shqiptarët që t'ikin. Pasi në fakt bashkëqytetarët tan ikin nga ky vend jo sepse nuk e duan, po sepse nuk kanë mundësi, mundësit po urrëmbehen. Duan mundësi ekonomike e cila për fatin e keq vit nga vit po zvoglohet. Shumica dërmuese e shqiptarëve largohen nga mungesa e sundimit ligjit. Dhe kjo duhet jetë thirrja që duhet dëgjojmë së pari SPAK-u. Largohen sepse shohin se si korrupsioni sot është kthyer në normë, në vlerë, në një bilet që të ofron suksesin në shoqëri. Një pjesë e madhe që largohen janë pjesëtarë shtresës mesme, të atyre shqiptarëve që kanë kontribuar e kanë investuar për këtë vend. Madje kanë ofruar edhe ekspertizë politike, po që nuk kanë parë incentivimin e meritokracisë, por partitokracinë e militantizmin ekstrem. Po largohen shqiptarë që kanë parë se si deri në tempullin më të lartë demokracisë janë promovuar të inkriminuarit, se si sondazhet publike nuk janë thjesht mjet për të arritur rrugëzgjidhjen për problemet, po shndërrohen vetëm në zgjidhje për politikanët, siç është rasti i amnistisë fiskale e legalizimit të kanabisit. Largohen sepse sistemi i ngritur është një sistem ku nuk vlerësohet aftësia, po militantizmi. Largohen se në Shqipëri shohim për herë më shumë ekspertë të putinizmit, siç i pam sot, që e kuptojnë demokracinë njësoj siç kanë kuptuar Bashkimin Sovjetik, pa i ofruar vendit të ardhme.
pasi në vënd të një shprese politike vazhdojnë që të shohin ato elitën e kaston politike të instaluar që paraqitet si shpëtimtare. Nuk është rasti që numrit larguarve nga ky vend ndodhi fiks mbas 25 prillit 2021, kur për shumë kënd rotacioni politik i pritshëm dhe i domosdoshëm për të pasur edhe funksionimin normal demokracisë nuk ndodhi, u bllokua. Ky bllokim i njëanshëm solli këtë kaos që nuk ka prodhuar zhvendosjen e gjeneratave në politik, po ka bërë mbi vendosjen e pa logjik të një politike që thjesht përsërit veten me sharje, me fyerje, me llum e me fjalor rrugë. Sot Shqipëria po mban në vete një kategori, një kast tjetër fatkeqësisht qytetarë, që Eurostati ka konsideruar si të varfër që punojnë. 43% sot e shqiptarëve janë të varfër që punojnë. Gjithmonë më shumë shqiptarë kuptojnë që mobiliteti social është i pamundur, e kanë më të lehtë përfitojnë nga ai në Angli sesa këtu në Shqipëri. E si mund të jetë e tillë ku një grup gjithnjë më i vogël merr gjithat mirat publike? Si mund të jetë e tillë kur mbështetja ndaj shtresës mesme, ndaj shtresave nevojë bëhet e majt vetëm kur i nevojitet për ta cituar të majtën? Nuk ja dalin se këtu është ngritur një sistem i padrejt, i pandershëm. Në një ambient të tillë ku shtresa e mesme është kthyer në gomarin që mban peshën e taksave, në një mjedis ku sistemi ka gjithmonë zgjidhje për të pandershmin, që ka gjithmonë mbështetje për të fortin e asnjëherë për të voglin e për të varfrin. Siç e përmenda më sipër, ky është në të vërtetë raporti më i sakt e pamja më e sakt që ka Shqipëria sot, akoma përtej edhe politikës. Prandaj ky ndër të tjera është dhe problemi ynë, i opozitës, që për kaq vite nuk mundi të ofroj atë siç duhet. Nuk mundëm do të ishim në pritshmëritë e shqiptarëve, ndaj besoj që të gjithë po e shohin zgjidhjen jashtë, sepse janë të bindur që edhe ne nuk ndryshojmë, se që këto nuk ndryshojnë e kanë provuar. Unë besoj që të gjithë i nevojitemi një ndjes gjithë atyre, që sot ndoshta nuk ja sollëm atë që prisnin 2021-shin. E kjo është më e pakta që mund të them. Ne nga kjo gjendje jam e sigurt që do të dalim. Madje duhet dalim më së pari, që mos humbasim më shumë shqiptare, mos ndodhemi në fund të ditës në dilemën se kush do të na votojë. Atje ku ka jetë sigurisht që ka dhe shpresë. Pa e ofron ky buxhet shpresën? A ka një zgjidhje që mund t'i ofrojmë shqiptarëve ne si opozitë, që nuk kemi në dorë sigurisht qeverisjen e nuk kemi barrën e përgjegjësisë qeverisjes, e a kemi mundësi ne ta detyrojmë këtë majorancë ndryshoj kurs? Ftesa ime e parë ka qenë që në krye ditës për këto 3 muaj të fundit ta ndërtojmë Europën këtu. Ta ndërtojmë këtu duke mos u larguar, duke mos e lënë Shqipërinë degradojë kështu siç po ndodh, në një vend ku nuk sundon ligji, ku nuk ekzistojnë institucionet, ku demokracia është një term aq i panjohur sa edhe mobiliteti social. Prandaj unë do dëshiroja shumë që sot të rinë të shohin këtu shpresën, të shohin dhe tek ne.